E kam një paket, një beast makin. Tash kena me hap, shqipe. Edhe këtu jena to e hap, shqipe, tash këtë far paketën. Po duket një paket ku gja e modhe kështu, bro. Ti qese porozim, besoj, edhe po. Besoj që makina është poshtë, pja hek me qëton farsene që ka brenda uzimi, edhe pedini këto mundi mi lexu. Këto e kena për me mbush, shqipe, makinën si USB, mund është me shti aty në shtriker, edhe këto farsenet e tjera janë dhe me thonë si lloj mi shti knena që se ju prishen që to senet. Këto e kena kontrollerin apo remotin, shumë i mirë, shqipe, që po duket sikur fill në kjo është për m'ja kthy rrotat point edhe në djath. Pastaj këtu e kena gazin me shku për para edhe reverse, a din. Kjo mundi me ja bo sensitivity se sa me u kthy gomat ashpër, a din. Pastaj e keni këtu për start, dy far kablat e kuqe që pishini duhet me ja bo connect, a din, mi lidh, edhe pastaj këtë tjetën e shteni normal te adapteri që e keni shtëpi, është me USB-C asi. Dhe me thonë që ju thash me qatë kodin, shqipen, që se shkani, po jo e mirë një ma lirë që ju thash edhe unë, dhe me thonë një super makinë është. Ja, shqipe, tash kena me shku jashtë me këshyrë se qysh po bën me drita. Shqipe, shqipe të mi auto ranova krejt. Jo, nuk po normal. Çto kënaqet të lujt në djalë. E po edhe qenë, që të shme këshyrë. Shumë e shpejt, për qesësh në barë, atë shumë për ko fuqinë e forcës që nuk penin barin.